Përshëndetje edhe një herë, ja ku jemi ritakuar pas siglës hapëse të emisionit tonë Rreze Dielli, miqtë mi, besoj që duke nisur nga dita e sotme deri në fund javës, ne do të qëndrojmë së bashku në shoqërinë e rubrikave tona. Duke referuar fillimisht agendës së cilës ne mësuar tashmë që ta bëjmë me dije çdo mëngjes në emisionin tonë Rreze Dielli, unë do kisha dëshirë të jepja një informacion për sa i përket aktiviteteve politike që pritet të ndodhin në ditën e sotme. Më pas do t'ju bëjmë me dije dhe rubrika që do të jenë të pranishme në emisionin e sotëm Rreze Dielli. Për sa i përket agjendës politike, pritet që sot në orën 9:30 me nismën dhe në kujdesin e presidentit Republikës Zotit Bujar Nishani dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë do të zhvillohet në Hotel Tirana veprimtaria reformimi i sistemit gjyqësor në Shqipëri. Ndërkohë, duke filluar nga ora 9:30, ora 10, ora 11:30, disa komisione parlamentare do të zhvillojnë përkatësisht punimet e tyre për të marrë në diskutim projekt ligje të ndryshme për të çuar më pas për miratim në parlament. Konkretisht, në orën 9:30 do të mblidhet komisioni për edukimin dhe mjetet e informimit publik. Në orën 10 do të mblidhet komisioni i ekonomisë dhe i financave, në orën 11:30 komisioni për veprimtarin prodhuese, tregtin dhe mjedisin. Gjithashtu rreth orës 11:00 pritet që pranë Instat, pranë Institutit të Statistikave, të publikohen të dhënat mbi rritjen ekonomike tremujore për vitin 2014. Faktikisht, kanë qenë aktivitetet kryesore, ndërkohë që duke ju referuar emisionit tonë Rreze Dielli, ne do të kemi orën e parë dinamike ku ju jeni mësuar që tashmë ne t'ju japim informacione të shkurtra dhe momente të cilat ju ndihmojnë t'ju dalë gjumi më shpejt në mënyrë më të këndshme dhe t'ju bëjnë zgjimin sa më të shpejtë dhe t'ju ndihmojnë për të nisur aktivitetet tuaja. Do të fillojmë me horoskopin, pra me parashikimin e fatit, do të vijojmë me parashikimin e motit dhe më pas do t'i lëmë vendin almanakut të ditës për të zbuluar më tepër edhe datës e sotme, 6 tetor. Ndërkohë, nuk do të mungojnë dhe faqet kulturore të shtypit të shkruar të këtij mëngjesi për të parë për zgjedhjet e argumenteve nga kultura që kanë bërë kolegët tanë të shtypit të shkruar. Më pas do të jemi pjesë e Good Morning Fitness për të kujdesur sadopak për fizikun ton nëpërmjet lëvizjeve që na sugjeron Dorina Mema. Rubrikat gatuaj me zonjën Tefta është një moment shumë i këndshëm ku të gjitha anvisat janë të ftuara të gatuajnë së bashku me ne receta të reja të cilat zonja Tefta do t'i bëjë me dije sot dhe ne do të jemi transparent pasi çdo mëngjes ne jemi mësuar të gatuajmë së bashku. Në qoftë se referohemi pjesës së të ftuarve në momentet e fundit të emisionit ton, sot do të kemi të ftuar zotin Hajredin Toca ku ne do të përqendrojmë vëmendjen tek konsumatorët dhe tek produktet që shpeshherë gjejmë në tryezat tona për dhënë më tepër njohuri për ato çka ne konsumojmë. Për ta përmbyllur me hapësirën e mjekut, ku sot do të kemi prezant si temë, duke qenë se jemi tashmë të përfshirë të gjithë në muajin e luftës kundër kancerit të gjirit, do të kemi ftuar specialist nga Institutit Shëndetit Publik për të folur më tepër se si duhet kujdesemi ne për shëndetin tonë dhe konkretisht më tepër për shëndetin e femrës. Le ta fillojmë atëherë emisionin me parashikimin e fatit për të parë se si janë mesazhet planetare në këtë mëngjes për të gjithë ju dhe për të gjithë ne. E ndjekim. Horoskopi ditës së sotme. Dashin, jeta juaj pritet të ndryshojë gjatë ditës së sotme, do të prisni këtë fillim të ri plot energji pozitive për të nisur një periudhë të re. Përpiquni që disa çështje t'i ruani për veten tuaj. Demi, lireni veten të lirë në dashuri, mundësitë të jenë të shumta për ju gjatë ditës së sotme, kështu që mos i shpërdoroni. Mos u shqetësoni për problemet me të cilat do të përballeni, pasi do t'i kaloni me sukses. Binjakët, kujdes me historitë jashtëmartësore në ditën e sotme, pasi mund të përballeni me situata të pakëndshme. Justifikimet dhe gënjeshtrat tuaja nuk do të arrijnë t'ju nxjerrin nga situata. Gaforia. Sot do të kaloni një ditë mjaft të qetë dhe të lumtur në shoqërinë e partnerit. Kohët e fundit keni ndjerë dëshirën të izoloheni nga bota, por kjo nuk është zgjedhje e duhur. Luani, dita do të jetë monotone dhe gri për ju sot. Takimet e rastësishme do të trondisin lidhjet tuaja gjatë ditës së sotme dhe nuk do të jeni më të bindur për asgjë. Virgjëresha, mundësi të reja për të gjetur një vend të ri pune. Do të jetë mundësia më e mirë për ju dhe do të duhet të përfitoni sa më shpejt.
peshorja. Sot do të mund të bëni gjëra shumë të mira për veten tuaj, megjithatë do të ndiheni të pasigurt për shkak të një problemi ekonomik që ju shqetëson prej kohësh. Akrepi, sot do të kaloni një ditë ngarkuar për shkak të problemeve që keni. Kujdes, pasi do të keni probleme edhe sa i përket lidhjes së dashurisë. Ajo mund të mbarojë, tregohuni të kujdesshëm sot. Shigjetari, mos lejoni që të stresoheni për shkak të problemeve që keni në shtëpinë tuaj. Megjithatë, me të afërmit do të kaloni një kohë shumë të mirë. Do të keni para shtesë, të cilat do t'ju vinë papritur. Briciapi, do të keni pak besim tek vetja juaj gjatë ditës së sotme. Do të jeni në qendër të tashëthemeve, kështu që përpiquni të keni kujdes. Do të jeni mjaft të disponueshëm për miqtë tuaj gjatë ditës së sotme. Ujori, bëjeni mirë llogaritë e përket ditës së sotme në fusën e dashurisë. Nuk është momenti për të nisur një histori të re, përpiquni të gjeni një pasion të ri me të cilin mund të merreni. Peshqit, mos i besoni njerëzve gjatë ditës së sotme pasi jo të gjithë janë miqtë tuaj. Bëni kujdes pasi edukata nuk është pika juaj më e fortë. Duhet të përpiqeni të ndihmoni edhe të afërmit pasi keni lënë pas dore. Ndërkohë tani do të përqendrojmë vëmendjen tonë tek almanaku për të mësuar më tepër detaje, për të mësuar më tepër rreth personazheve dhe ngjarjeve që kanë lidhje me datën e sotme, 6 tetor. Tor 2014, dielli ka lindur në orën 6:43 minuta dhe do të perëndojë në orën 18:15 minuta. Kozgjatja ditore do të jetë 11:32 minuta e 14 sekonda. Ismail Ulani lindi në vitin 1933 në Tuzë të Malit të Zi dhe ndëroi jetë më 6 tetor të vitit 2000 në moshën 69 vjeçare në qytetin e Shkodrës. Ai ishte piktor shqiptar. Në moshën 9 vjeçare së bashku me familjen u vendosi në qytetin e Shkodrës. Në vitin 1967 ai përfundon Akademinë e Arteve të Bukura për pikturë monumentale. Më pas emërohet dhe punon si profesor në Akademinë e Arteve në Tiranë, ku me dëshirën e tij transferohet më pas në qytetin e Shkodrës. Për meritat e tij ai është nderuar me tituj dhe çmime të ndryshme. Në vitin 1979 i jepet titulli piktori merituar. Në vitin 1989 i jepet titulli lart piktori popullit. Gjithashtu i është akorduar edhe titulli Naim Frashëri klasit të parë si dhe një sër çmimesh të tjera. Zihni Askaj lindi më 4 qershor të vitit 1937 në fshatin Dragot të Tepelenës. Ka studuar përgjuesi gjermane dhe histori, ka punuar si mësues, inspektor arsimi, pedagog dhe sekretar, shkencori sektorit të periudhës së rilindjes në Institutin e Historisë, si dhe për disa vite ambasador në Austri. Si historian i njohur është autor dhe bashkautor i disa punimeve për periudha të ndryshme historike, ka botuar një varg librash kumtesa, referate dhe mjaft artikuj shkencor dhe publicistik. Gjithashtu ka themeluar dhe ka qenë kryetar i shoqatës adetare kulturore shkencore Sensorën barkomtare Ali Pashë Tepelena. U nda nga jeta në Tiranë më 6 tetor të vitit 2011. Për një kohë të gjatë ajo njihej si zonja e Domenica Sportiva. E lindur në Milano, Paola Ferrari është gazetare dhe prezantuese e njohur e disa prej programeve sportive më të njohura për publikun italian. Ajo ka lindur më 6 tetor të vitit 1960. Në 6 tetor të vitit 1943 ka lindur ish futbollisti Ottavio Bianchi. Ka qenë lojtar në disa klube të rëndësishme si Brescia, Napoli, Atalanta, Milan, Cagliari e të tjerë. Dhe gjithashtu trajner i skuadrave si Napoli, Roma, Inter, duke arritur triumfe të shumta. Ka arritur fitore të shumta, sidomos me skuadrën e Napolit, me të cilën fitoi një kampionat, një kupë italiane dhe një kupë UEFA. Fjala e urtë: Gozhda nxjerr gozhdën.
Deni Makaskill është një nga ciklistët më të shkathët në bot dhe kësaj radhe ka sfiduar veten në kodrën e vdekjes në Skoci, duke bërë atë që të gjithë të tjerë do të nguronin. Kjo video në YouTube tregon rrugëtimin e tij në kodrën e vdekjes. Miqtëmi, pas almanakut të ditës, tani jemi spostuar në këndin informativ, ku unë kam përpara disa për gazetave kryesore të këtij mëngjesi, ne do të shpërtojmë vetëm faqet e kulturës për të parë se si do tjetë kjo javë dhe si ka nisur kjo javë, përsa i përket informacioneve kulturore që i ka kushtuar vëmendje shtypi i shkruar. Do të fillojmë me gazetën e parë, me gazetën Panorama. Në gazetën Panorama lexojmë: Oscar 2015, Shqipëria vendos të mos marë pjesë. Komisioni mori në shqyrtim dy filma pretendent. Kandidat Ada dhe Amsterdam Express, mes 5 antarve të bordit, 3 abstenuan. Pas mbledhjes së komisionit të përbër nga kineastët Besnik Bisha, Eno Milkani, Kristaq Mitro, Edmond Topi dhe Idlir Butka, u dol në përfundimin se asnjëri prej të dyve nuk do të mund ta përfaqësonte denjësisht kinematografin shqiptare në këtë garë të madhe. Kosova të mos, Shqipëria të mos përfaqësohet me asnjë film në kategorinë filmi më i mirë në gjuhë të huaj në Academy of Motion Picture Arts and Science 2015. Ndërkohë që Kosova e ka një film përfaqësues në garë me 3 dritare dhe një varje. Shohim dhe foto në fakt nga filmi kosovar 3 dritare dhe një varje. Kalojmë në një shkrim tjetër, Dashuria e mund botën. Shënime për librin Fundi, një fëmijëri tjetër të Preç Zogajt, një shkrim nga Agim Baçi. Kjo ka qenë faqja kulturore e gazetës Panorama, do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Shqip. Në gazetën Shqip lexojmë: Papa që bëri dhuratën e Papa Franceskut. Kush është njeriu që e krijoi dhuratën e nishanit për Papa Franceskun dhe çfarë lidhje ka ai me këtë ndodhi historike? Është një lidhje rastësore apo disa sekrete me të vërtetë në jetë që nuk duhet të dihen deri në fund? Apo mbase e vërteta nuk ka rëndësi fare? Dhurata që i bëri presidenti i Republikës Papa Franceskut është punuar nga Besart Papa. Për më pak se një javë, profili Papa Klementit 11 është marrë nga një monedhë vjetër. Ajo nisi të hënë dhe të premten e pak ditëve përpara datës 21 shtator ishte gati. Shohim dhe momentin që presidenti Nishani po i shpjegon domethënien e dhuratës Papa Franceskut gjatë vizitës së tij në Shqipëri në datën 21 shtator. Kemi përfunduar dhe me gazetën Shqip. Do të kalojmë tani në një tjetër të përditshme. Do t'i lëmë vendin gazetës Standard. Në gazetën Standard në fakt vijojnë botimet e publikimit të kuvendit të letrave të Zotit Mustafa Merlika Kruja, letra e 1951-shit, kur gazetat amerikane shkruanin për borxhet e Zogut, si i la peng bankës gjevahiret e motrave dhe të gruas. Kuvend letrash me miqt, letërkëmbimi i pasur i Mustafa Merlika Kruja, i përfshirë në 4 vëllime, jep dimensionin jo vetëm të këtij personaliteti, por dokumenton dhe zbardh shumë anë të errta të historisë sonë në periudhën më delikate, para dhe pas luftës së dytë botërore kur pushtetin e morën komunistët. Janë 11 vjet letërkëmbim me fratin Pukian që e gjeti firmëtarin Krutani një gjendje të vështirë shpirtërore. Pa familje, por me uzdaj se një ditë e shoh veç se pa miq për gjithmonë. Këtë shkrim mund ta lexoni më gjërësisht në gazetën Standard në faqen kulturore të ditës së sotme. Do të kalojmë tani në gazetën Dita.
në gazetën Dita lexojmë. Botohet edicioni i 5 i romanit të shkrimtarit të njohur Nasho Jorgaqi, Dashuria e Mimozës. Ky është edicioni 5 pas 4 botimeve të mëparshme në për vite, 1960, 1976, 1998 dhe viti 2003. A i shoqërohet edhe me mendime dhe vlerësime të shkrimtarve Stereo Spase, Fatmir Gjata, Aurel Plasari dhe Gjergj Zhej. Ndërkohë që në qofë se i referohemi historisë, lidhja e shkrimtarve tashmë vetëm një histori. Në 7 tetor 1929 krijohet lidhja e shkrimtarve dhe artistëve të Shqipërisë. Drejtuesit e lidhjes në vite, në 60 vjet në historinë e saj, lidhja e shkrimtarve dhe artistëve të Shqipërisë është drejtuar nga personalitete të shquara të kulturës sonë, si Sejfulla Maleshova, Dhimitër Shuteriqi, Dritëro Agolli, Bardhyl Londo, Xhevahir Spahiu, Limos Dizdari, Zydi Morava dhe Hysen Sinani. Këto kanë qenë argumentet që ju mund t'i gjeni në faqen kulturore të gazetës Dita të ditës së sotme. Kemi përfunduar dhe me këto të përditshme. Kemi mbritur tashmë në gazetën e fundit për sot, në gazetën Mapo. Mendje jo formale, event ndërkombëtar i artit bashkohor që do të zhvillohet në datat 10 deri 15 tetor 2014 në Ish Kombinatin Metalurgjik të Elbasanit. Hapësira e Ish Kombinatit Metalurgjik të Elbasanit, deri më sot e lënë krejtësisht pas dore deri në degradim, është shfrytzuar jo pa qëllim nga bordi i MAM. Për të ngritur një spektakël ngjyrash dhe punësh artistike, duke i dhënë atij një pamje tjetër. Bashkë me çelikun prodhohej dhe kriza e identitetit që është mbartur deri më sot. Kthimi në këto hapësira ku entuziazmi si përfaqësor ndërtoi fabrikat gjigande të komunizmit bën të mundur rishikimin dhe riperceptimin e këtij boshlloku surreal. Artist pjesëmarrës në Informal Mind. Në mendje informale do të ketë edhe artista artit bashkohor nga Shqipëria dhe Kosova, të cilët do të përfaqësohen me punimet e tyre. Pra është një tentativë krejt e re për të dhënë kuptim tashmë një ambienti që deri dje prodhonte, po sot është i braktisur dhe i degraduar. Është një përvojë që në fakt nuk është fenomen shqiptar, por është, le të themi, fenomeni marrë nga artistët botëror që tashmë po aplikohet dhe këtu tek ne në ambiente të ndryshme për të kujtuar dhe për të sjellë në vëmendje momente të cilat tashmë janë lënë në harresë. Ndërkohë, ky ka qenë shtypi i shkruar faqet kulturore të ditës së sotme, shpresoj që të jeni informuar mjaftueshëm në lidhje me kulturën për këtë mëngjes. Ndërkohë që jemi rikthyer tashmë në emisionin tonë Rreze Dielli tek tema e nxehtë e ditës, siç kemi mësuar që gjithmonë në këtë orar ne merremi me atë çka pritet të ndodhë në lidhje me lajmet më të rëndësishme të këtij 24 orëshi. Pranëmeje ka zënë vend kolegu Arsen Rusta. Mirëmëngjes Arsen. Është krejtësi që jemi bashkë, edhe në fakt sot ka një pritshmëri të madhe për ta bërë me dije dhe për shikuesit në lidhje me atë çka pritet të ndodhë në orën 9:30 me një tryezë të thirrur nga presidenti i Republikës Bujar Nishani, por është një sigurisht nuk është vetëm një nismë e tij dhe ne do ta sqarojmë në vijshmëri të bisedës këtë gjë. Në fakt cilët do të jenë aktorët që do të marrin pjesë në këtë tryezë të thirrur nga presidenti i Republikës? Për hir të vërtetës, 6 tetori do të jetë një ditë e cila do të shënojë shumë në historinë e shtetit shqiptar, por dhe në interesin e drejtë për drejtë të vetë njerëzve. Kudo nëse do të ndodheshin qënje humane, reforma apo sistemi i drejtësisë i lidh ata në mënyrë drejtë për së drejti në të përditshmen apo në jetën apo qoftë edhe në trashëgiminë e brezave. Të shohim si do të jetë kjo ditë për shqiptarët, por nga sa unë kam mundur të shikoj prej orëve të para të mëngjesit, janë shumë të shkëputur dhe pikërisht kjo ditë ka pasur një mungesë të theksuar informacioni nga aktorët dhe personazhet që do të luajnë rolin e tyre sot për të bërë me dije publikut se çfarë do ndodhë. Realisht do të jetë një ngjarje e cila do të ketë fokusin e medias për të transmetuar dhe drejt për së drejti, ndërsa për të ndalur tek aktorët të cilët do të bëjnë këtë tryezë, janë po të njëjtit, politikanët,
pak grupe interesi dhe të huajt që kanë detyrimin apo punojnë në formën e tyre duke dhënë si support juridik, si support teknik, por her pasaj edhe support monetar që Shqipëria të bëjë reforma shpejta për të integruar. Ndërsa do të nisë me presidentin e Republikës, me kryetarin e parlamentit, kryeministrin, kryetarin opozitës, ministra, opozitar të tjerë, kryetar partishë dhe të rangjeve të tjera, por do të ketë përfaqësues të vetë gjyqësorët, siç janë trupa e gjyqtarëve, të cilët do të jenë pjesë e tavolinave në këtë tryezë ku vërtet nis në orët e para të ngjezit në orën 9:30. 9:30 nis zyrtarisht, por nis më herët në orën 9, por do të jetë deri në orën 17 kësaj pasdite, pasdites së 6 tetorit dhe kësaj thone e cila realisht duhet të ishte pse jo dhe më gjithë përfshirëse se ka që, pasi drejtësia nuk i përket vetëm këtyre persona, pa çka se do ta bëjnë këta persona, por i përket të gjithë individve të cilët rrëpaten në këto vite për gjetur të drejtën dhe her pas here dikush merr një drejtë me pa drejtë dhe dikush kur nuk merr një drejtë e cila është elementare dhe është themelore për bazat e ndërtimit një shoqërie apo një paqe sociale dhe të një shteti të barabartë për gjithë në të mirën e së drejtës. Çfarë pritet të diskutohet në këtë tryezë? Un kam mundur të marr agendën, është një tryezë e cila do të jetë ndarë në tre panele. Në pjesën e parë do të jetë pjesa e folse, do të jetë më pas ekzaminimi dhe evidentimi i boshllëqeve, do të jetë mënyra se si duhet të ketë një drejtësi më të përgjeshme pjesa e dytë dhe pjesa e tretë me konkluzione, por nisur nga personazhet të cilët janë vendosur në këto tre formate të tryezës për reformën e drejtësisë dhe panelet siç janë quajtur në agendën e kryer në bashkëpunim me presidencën dhe me ministrinë e drejtësisë. Jam po të njëjtët, po përmend për shembull është në një prej paneleve, unë s'kam asë një vlerësim, asë të mirë, asë të keqë, por është një ish minister, ka ministra aktual, ka personajet të drejtësisë që prej vitesh si janë vlerësuar, por dhe janë goditur për mënyrën se si... Kanë gjykuar. Kanë folur në emër të drejtësisë. Dhe qytetarët realisht problemi nuk e shikojnë tek vetvetja, apo tek media, apo përsa i përket qofte e perceptime për drejtësinë, e shikojnë pikërisht tek aktorët dhe faktorët e drejtësisë. Dhe aktorët dhe faktorët e drejtësisë, pa çka se kjo tryezë është e iniciuar president Ministri i Drejtësisë, pra president qeveri, është vetë president i cili ka pasur përplasje tepër të forta me qeverinë për sa i përket Këshillit lartë të drejtësisë ku dhe ai drejton. Çfarë reforme do të bëjë? Unë në ndjekjen e këtyre ngjarjeve të aktualitetit, sepse s'mund t'i quajmë kronikës për sa i përket pjesës së drejtësisë, dhe pse do doja të isha shpres plot se sot do të kishte diçka, e vetmja gjë që do të transmetojmë do të jetë një tryezë si shumë tryeza të bëra dhe nuk do të ketë asnjë rezultat, pasi nuk ka se si të ketë rezultat ku aktorët janë në kahe të kundërta. Kanë shmangur bashkëpunimin. E kam vlerësuar mirë apo jo, këtë do ta vendos koha, por kanë shmangur bashkëpunimin për ligje të rëndësishme që janë miratuar. Majoranca e ka miratuar këto ligje. Këto ligje sot janë fuqi. Opozita e ka dërguar në gjykatë kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese i rrëzon, atëherë do duhet që ligjet bëhen nga e para. Por këta faktorë dhe aktorë të cilët do të flasin sot për drejtësinë qëndrojnë pikërisht në kahe të kundërta, ku vetë presidenti dhe pse është kryetari i Këshillit lartë drejtësisë ka deklaruar se ka gjyqtarë të cilët kur zgjohen mëngjes, gjëja e parë që mendojnë është zarfi. Po. Duke marrë shkas nga kjo që sapo that Arsena, e bën të vështirë të tryezë fakti që këto dy palë janë tashmë në gjykatë kushtetuese për nisma ligjore të ndërmarra nga majoranca si organizimi dhe funksionimi i KLD-s, shkolla e magjistraturës dhe gjykata administrative. E bën të vështirë. Unë do të thoja deri sot është e pamundur. Por falë disa aktorëve të partnerëve europian apo qoftë edhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës që vendi jonë bashkëpunon dhe disa organizma të tjerë, sot për shembull do të kemi pranishëm në tryezë drejtorin për zgjerimin e Ballkanit, do të kemi prezencën e OSBE-s, do të kemi zëvendës
këshiltarin mos gaboj, por do të kemi përfaqësues të ambasadës amerikane, do të kemi përfaqësues të Euralius, programi i cili asiston ndërvite Shqipërinë, do të kemi gjithashtu dhe një përfaqësi të Komisionit Venecias, i cili her pas here trajton ligjet duke dhënë opinion dhe vlerësime për çdo shtet, por kryesisht për Shqipërinë. Dhe kjo trez deri sot e pamundur, sot e mundur, por shikojmë produktin. Personazhet që do të luajnë rol nuk thon asgjë për një produkt cilësor, por të paktën të shkrin akujt dhe të gjejnë një zgjidhje pasi deri në përgjigjen e gjykatës kushtetuese mos mbeten gjëra të pezull, ku ka shumë gjyqtar të cilët vërtet duhet jenë pas hekurave, ku ka shumë drejtues institucione të cilët nuk duhet të imagjinohet që të kenë punë me drejtësinë sepse dhe vetë si njerëz janë të qëndësishëm të padrejt, si natyra njerëzore, jo më në raport me ligjin. Por shkrija akujve do të shërbente që këto institucione të zëvendësoheshin në kohën sa më të shpejt me njerëzit e filtruar dhe njerëzit sa më të mirë të mundshëm, pasi vështirë është edhe kjo për të gjetur në sistemin shqiptar jurisprudencë të padëmtuar pasi tranzicioni ka përfshirë të gjithë. Po përsa i përket majorancës, cili do të jetë qëndrimi i majorancës pra në këtë tryezë? Do të ketë propozime konkrete nga anë e saj? Me sa informacion kam unë, majoranca nga kjo tryezë do të kërkoj dhe njëherë të shtri dorën për të marrë bashkëpunimin e opozitës, por dhe të faktorëve të tjerë. Por unë di që në paktën në projektin i cili pritet të prezantohet ditën e sotshme, nuk është një drejtësi e cila, hajde se po rregullojmë problemin me dy gjyqtar. Është një drejtësi e cila do të prek një reform prokurorin, gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese, pasi në tërsi gjykatë administrative, do të prek gjithë sistemin, pasi problemi, si që shemë majorancë dhe sa informacion kam unë, nuk është më vetëm njeriu, por sistemi që është dëmtuar. Dhe individ apo gjyqtarët me probleme, sistem i cili që donë, s'ka drejtësi. Dhe në këto momente ata kanë marrë përsipër që të bëjnë një reformë drejtësie ku të bëjnë ndryshime rëndësore. E vetmi problem që mbetet, nëse mund ta vlerësojmë të tillë, është vetëm koha e cila, pa çka se njerëzit kanë pritshmëri tepër të larta, nuk premton që ndaj vetëm një detaj. Janë breza, janë qytetarë të cilët kanë mbi 20-25 vite dyerve të gjykatës dhe për të parë një drejtësi e cila funksionon siç duhet, do duhet presin 10 dhe 15 vjet, duhet ende shumë kohë. Që të vjet në funksion. A ka rrezik që opozita të marrë procesin nën kontroll për faktin që kjo tryezë drejtohet nga presidenti Nishani dhe kujtojmë këtu kemi parasysh që presidenti është një figurë politike e zgjedhur prej opozitës. Unë këtë rrezik nuk e shoh, është një tryezë e cila ka një agjendë programuar, ka fjalë të cilat për sa i përket pjesëtarëve të ftuar dhe të cilët kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, qëndroi këtu pas presidentit është fjalë e Zotit Meta, pas Zotit Meta është fjalë e Zotit Rama, pas Zotit Rama është fjalë e Zotit Basha dhe në agjendë është e sankcionuar që fjala e tyre do të jetë jo më tepër se sa 10 minuta, se sa pritet të respektohet kjo duhet parë, por është një mbledhje e politikës apo e politik bërzve e cila të paktën në informacionet e mija pritet të ketë përplasje shumë të forta brënda debatit nëse dhe gjërët do të kenë tensionin e tyre. Ulem për herë të parë pas kaq kohësh, por do të nisë me detaje interesante që në hyrje të që në fillese e saj, qofte tek dhënia apo jo e duarve apo përshëndetja do tjetë qëndrimi për të parë qoftë edhe ne si gazetarë sa të vendosur janë për të shkrirë akujt dhe për të dhënë një produkt i cili do të shërbejë të drejtës dhe jo ta progresojë më shumë. Ta ishim duke diskutuar në lidhje me pritshmëritë e tryezës së sotme për reformën në drejtësi e iniciuar nga presidenti Bujar Nishani por dhe nga aktorë të tjerë. Arsen për të sqaruar edhe një herë, cilat janë pritshmëritë e kësaj tryeze? Ka arsye për të besuar tek ajo? Kujtojmë që kjo është tryeza e dytë organizuar nga presidenti Nishani. Në këtë format, tryeza mund të ketë padur, në këtë format dhe në atë përfolje që është i domosdoshëm reformimi i drejtësisë, duhet të ecim, duhet mos humbim kohë,
Unë do dohet ndalesha si hera e parë, si dita e parë, dhe për ta shënuar të gjithë ne në memorien tonë si një ditë rëndësishme, por nga aktorët dhe faktorët të cilët jam pjesëmarrës, unë do dohet të isha i gabuar, por urojmë mos të zhgënjehemi pasi produkti do tjetë thuajse i pavlefshëm, por mos thonë që s'do të ketë produkt fare, do tjetë një produkt thuajse i pavlefshëm. Prishmërit janë të larta që kjo tërëz do të nxjerrë një mekanizëm, do të nxjerrë përgjegjësi, do të nxjerrë bëshllëqe, do të bëjë një ekzaminim se si mund të zgjidhet situata, por do të ishte shumë e ndeshme dhe shumë e duhur nëse të ishin mbledhur dhe kudo qoftë larg medjave dhe të dilnin para qytetarëve për të thënë, nga diskutimet e bëra, nga versionet e përshtatura, nga ekzaminimi apo përshtatja me problematikën shqiptare, ne si institucione kemi zgjedhur këto mënyra për të bërë drejtsinë, ose këto formate që mund përshtaten në Shqipëri për të bërë drejtsinë, ose qoftë edhe këto skema të gatshme. Po. Edhe më pas o të gjeni një mënyrë për të aplikuar, o të hidhin në votim, nëse qytetarët e pranojnë apo jo atë mënyrë për të bërë drejtësi, pasi qytetarët në këtë mënyrë se si bëhet drejtësia, janë unë nuk do gaboja nëse do thoja traskapitur, të lodhur, të mërzitur, kaluar edhe në depresion. Nga këto vite përvojë të deritanishme. Për vite përvojë të deritanishme dhe presidenti del dhe thot që ka gjyqtarë të cilët zgjohen gjeze, kanë mendjen ke zarfi. Kryeministri thot që kjo drejtësi është pa drejtësi. Kryetari i parlamentit ka qëndrimin e tij. Qytetarët kanë qëndrimin e tyre. Kjo drejtësi zhgënjen. Por, nëse bëjmë një llogaritje shumë të thjeshtë, në total janë diku ke 400 e ca, po plus minus 400 gjyqtarë, plus minus 350 prokuror, po pse më nga këto 750 persona do vazhdoj 3 peng Shqipëria, o këta i shërbej një elite të caktuar. Klan i caktuar, po. Po mos thon klan, një elite të caktuar ose pushtetit të radhës, to 750 persona. Oj, shërbejnë pushtetit të radhës. O, qytetarët do duhet vuajn nga këto 750 persona, kush do qofë në pushtet, sepse këta janë. Shumë kush drejtsinë e quan që një metaforë, një gjë shumë e madhe, një mekanizëm i rëndë. Jo, drejtësia janë 750 personazhe. 750 personazhe, diku plus minus 400 gjyqtar, plus minus 350 prokuror, pasi dhe prokurori nuk ka dorë ke drejta, po ka ke pretenca që bën, ke kërkesa për gjykim, ke dënimi që kërkon, por në fund fare firma për të drejten, ose për drejtsin i mbetet gjyqtar. Dhe gjyqtar në Republikën Shqipërisë nuk janë më shumë se sa 450. Përfshi plepa, pa plepa, magistrat, pa magistrat, të mirë të këqij, këto janë. Po të mbetemi pengi 450 persona, për mua është një përgjegjësi që këta persona të cilët do të mblidhen sot, president, kryeministër, kryetar parlamenti, kryetar opozite, ta shohin veten mirë në sy, sepse këta 450 persona janë rreth e rrotull këtyre 4 personave. E cilët janë 4 persona? 4 persona janë president, kryetar parlamenti, kryeministër, kryetar opozite. Ky grup i rëndësishëm gjyqtarësh, jo më shumë se 450, janë të gjithë rreth e rrotull këtyre 4 burrave, në thonjë zë, burrave të shtetit ose profesorëve të shtetit, të cilët sot do të vendosin si të zgjidhin problemet, si të gjejnë problemet dhe çfarë bëjnë më të mirë me këta 450 punonjës të shtetit, sepse në fund fare janë gjyqtarë, por janë punonjës të shtetit. Sigurisht. Sot le ta shohim veten në sy, do të ishte vështirë 450 ta shihnin veten sy, por këta 4 zyrtar kanë përgjegjësinë morale dhe detyrimin ligjor. Po, do të kisha dëshirë në fakt që të vazhdoni më gjatë, por e kemi pak kohën të kufizuar. Unë do kishte kuriozitet shumë qoftë edhe për ndryshimet kushtetuese që vetë juristët kanë deklaruar për reforma të cilat do të ndodhin, a ka vullnet për këtë gjë. Dhe sigurisht për fakti që ende opozita është jashtë parlamentit, por gjithsesi ne do të shohim se çfarë do të ndodhë sot, ndoshta do të kemi sërish biseda të tjera për të vijuar dhe për të diskutuar për këto argumente. Arsen, faleminderit dhe do t'ju ndjekim në punën tuaj duke filluar që pas pak minutash sepse është më pak se një orë ku do të filloj kjo tryezë. Faleminderit. Faleminderit ju, ishte kënaqësi.